Thot kur Allahu Azza wa Jall e ka krijuar tokën, toka ka lëviz, është lëkund. Pasaj Allahu Azza wa Jall pas tokës i ka krijuar kodrat dhe pasi që i ka vendos kodrat në tokë, atëherë toka është bërë qëndrueshme. Sa Allah ka thënë në Kur'an, na tokën e kena forcuar me kodra. Kjo mrekulli Allahut Azza wa Jall. Edhe me laqet kur e shofin kështu çuditën dhe i thënë ja Allah, a ka të diçka që ke krijuar më të fortë se sa kodrat? Thot po Allah Azza wa Jall, e kam krijuar hekurin. Po thot a ka diçka që e ke krijuar më të fortë se sa hekuri? Thot po e kam krijuar zjarrin. Thot po a ka diçka që ke krijuar më e fortë se zjarri? Thot po e kam krijuar ujin. Po thot a ka diçka që ke krijuar më të fortë se sa ujin? Thot po e kam krijuar erën. Po thot a ka diçka që ke krijuar më të fortë se sa era? Thot po. Birin e Ademit, i cili thot sadakan lëmoshën e ep me dorën e djathtë, pa e pa dora e majt. Kjo na tregon se çfarë vlere ka sadakaja, duke dhënë shehur azi, që Allahu në mundsoft me sinceritet me dhënë hapt azi dhe shehur azi.